Një aksident i rënd ka ndodhur në superstradën Lezhë-Laç, ku një trailer ka përplasur një këmbësor 75 vjeçar të identifikuar si Jak Gjergji, i cili më pas humbi jetën në spital. 75 vjeçari ishte duke kaluar rrugën në afërsi të kryqëzimit të Shënkollit, kur u godit nga mjeti i tonazhit të rënd, edhe pse ai u dërguan në spitalin rajonal të Lezhës. Përplasja ka qenë fatale dhe nuk mundi të mbijetonte plagëve të marra në disa pjesë të trupit. Drejtuesi i trailerit është shoqëruar në polici, ndërkohë që kanë nisur hetimet për zbardhjen e shkaqeve dhe rrethanave të këtij aksidenti. Ky është i treti aksident që ndodh në harkun e 24 orëve në rrugët e qarkut të Lezhës, me një bilanc prej 7 personash të plagosur. Mëngjesin e së hënës, një grua mbeti e plagosur pasi humbi kontrollin e automjetit në Lezhë dhe u përplas me grilën një dyqani në anë të rrugës, ndërsa gjatë mbrëmjes të së dielës, një aksident i rëndë u regjistrua përgjatë rrugës së lagunës së Patokut, ku dy automjete u përplasin me njëra tjetrën e përpasoi 6 persona mbetën të lënduar.